Në studio e kemi njohësin e çështjeve ekonomike Safet Gërxhaliun, cilin e kemi paralajmëruar çështë fillim të programit të sotëm. Mirëmëngjesi zoti Gërxhaliu. Mirëmëngjesi, mirë sugjeri. Do të bisedojmë për gjithë me disa çështje aktuale ekonomike, taksa 100% për shembull, që edhe më tutje të mbetet çështje shumë përfolur. Pastaj çështja e ndalimit të disa madhrave nga Maqedonia, vendim që u mor shumë frik tash nga ministri. Dhe disa politika tjera ekonomike dhe levizjet e çmimeve në Kosovë, që është interesant tash. I kemi diskutuar pak më herët, patëm në studio zyrtarët nga ODA ekonomike e Kosovës, biseduam për çmimet, levizjet e çmimit tash verës, por edhe një herë mirë se ka ardhur zoti Gërxhaliu, është mirë që gjendeni në programin e... Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Atëherë nisim me taksën 100%, e cila tashmë është bërë edhe pjesë e fushatës, e cila ka nisur para kohës, zotë Gërxhaliu. Cili është efekti real ekonomik i saj? Më i thanë të drejtën, kam pritje në studio të Radio Televizion Kosovës mas një viti me një temë dhe me një debat pak më ndryshe, pak më pozitiv. Mi po, si duket në një shtet ku agenda politike është dominante dhe politika është në funksion të pushtetit dhe jo të shtetit të ndodhin dukuri dhe anomalit të tila. Sot në qovë se kundërshton vendimet të gabuara qeveritare nuk je dyshuruar, sepse si duket strategia vetme për tecë për para politikesh është prodhimi i populizmit, mi po sa më i madhë tjetë populizmi, aq do tjetë më i madhë dami për qytetarën dhe për sektorin privat, edhe në këtë drejtim si duket është ba moda apo një trend shumë negativ që karakterizon Kosovën që profesion aktual dhe akut për politikën tjetë populizmi. Në këtë drejtim kanë qenë do shta në dërtë pare që kanë thanë mendimin tim bazuar në aspektin profesional, saj përket taksës qoftë 100%, po edhe këto masat e reja që në marë ndaj Maqedonisë, janë taksa që duhet të vërtet të analizohen në disa dimenzione. Në dimenzionin politik është një dëm i pak kompenzuar që duke i bërë Kosovës qoftë në aspektin intern, qoftë në aspektin ekstern. E them këtë bazuar në faktin që duhet të pranohet të vërteta që Kosovë është produkt i partneritetin ndërkombëtar dhe i sponsorit ndërkombëtar. E dyta, në qoftë se ata miqë dhe sponsorit shëndrojnë në kundërshtar tonë me vendimet të tila populiste, pasojat do t'i paguajnë gjeneratët që vinë, po në veçanti do t'i paguaj gjdo qeveri që do t'vi pasaj qeverie, do t'jetë shumë e vështirë. Në aspektin ekonomik, unë nuk pajtonë me ekspert të ashtu quajtur që nuk e kalkulojnë që masat të tila gjenerojnë inflacion, dhe inflacion është një smundje kancerogene që e godet në rend parë qytetarin, në rend të dytë, do të thotë biznesin dhe e bën qoftë produktin, qoftë shërbimet e Kosovës jo konkurruese në treg dhe me gjërë, dhe me tu që vazhdohet avazi që Kosova të shëndrohet në një shoqëri fatkeqësisht të eksportit të parasë gatshme. Dhe në aspektin integrus, do të masat të tila, jo vetëm që e largojnë Kosovën nga rrugëtim drejt familjes evropiane, po krijohet një mur, do të ndarës mes Evropës dhe Kosovës, dhe kur e ndëgjon diskursin dhe komunikimin e politikanëve kosovar, shumë herë lind pyetja, vallë, a mos duhet Evropa të integrohet në Kosovë, apo Kosova duhet të integrohet në Evropë. Është një situatë e cila nuk i bën derë Kosovë dhe arënërisë saj, por dua të besoj që në një ditë do të kemi kuadër që do të kenë një hurin parimore dhe substanciale, nuk do të jenë të influentuar gjithmon nga politika dhe të jenë pjesë agendës politike, dhe për shtetë do të bëjmë më të e përsa për interesat partijë politike dhe të grupët e caktuarat interesit. Zoti Gërxhaliu, kur u morë masa 100%, kishte skepticizm, dhe thotë, dhe kishte edhe analizat ndryshme, si që është kjo e juaja, për shambull që taksa në base edhe mund të dëmtoj ekonominë, inflacioni mund të vi, pasta edhe bashkia ndërkombëtare pati një reagim të ashpër ndaj institucionet të Kosovës. Me gjithatë, ju e vreni që në opinion, ka një mbështetje saj përket kësaj, po e kuptojnë mirë qytetarët, apo thjesht ndaj Serbisë është dashtë ndërmire diçka në aspektin ekonomik, a ka pas forma tjera? E kini ba një pyetje shumë dhe thotë të qëlluar. Në rend parë du të kuptohet që për masat të tila du të ketë dialog dhe partneritet intern. Në rend të dytë, Kosova kur nuk ka pas mundësi më të mirë që të aprovoj masat të reciprocitetit shumë ma letë se sa të ketë taks, dhe ajo që është më interesante ka qenë një momentum vërtetin që ose kryeministri ose qeveria ka pasme së rëzitet të bëjë një delegacion në përbërje të ministri të rektisë, ministri finansave, të përfajsus të bizneseve dhe doganave, të adresoj problemet e Kosovës dhe të jep një ko
30 ditë, 60 ditë që Evropa të zgjidhë këto probleme, dhe në qoftë se këto probleme nuk do të zgjidhen, atëherë të shkohet në reciprocitet dhe jo në masa të tilla. Prandaj në këtë drejtim është gjunjë një ndjenje e një populizmi, por mos mendohet që politikisht do të ketë ose ky populizëm do të reflektojë në vota, sepse në qoftë se mu si qytetar mi prish raport me Evropën, më largon nga familja evropiane dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe miq ndërkombëtar, mos mendon që do t'ia dha aq lehtë votën atij që më dëmton këto raporte, sepse di që shteti është sot fal ty në mjegjë dhe mbështetjes dhe partneritet me këto shtete. Kur flasim për 100% taksën, vërtet mendoni që nuk është bërë me lejen e ndonjë vendit bashkisë ndërkombëtare, është bërë kryekëpët në kokë vete? Jo vetëm kjo taks, mi po ka edhe hapa të tjerë. Sepse është një vendim shumë i madh. Definitivisht, do të ka edhe hapa të tjerë që vërtet po bien në formë ad hoc dhe në këtë drejtim prapë them çmimin do ta paguaj Kosova dhe qytetarët e Kosovës, vetë fakti që jemi shteti më i izoluar, vetë fakti që liberalizimi është vetëm një dëshirë dhe vetë fakti që jemi të getizuar nga çarqet më të rëndësishme ndërkombëtare të skenës politike ose çarqe vendimtarëse është besoj diçka që do të kushtojë Kosovës në të ardhmen më tepër se çfarë sot mendojmë. Prandaj duhet të kuptohet që mbi interesat shtetit nuk mund të jenë interesat e grupeve të caktuara. Hajde ta tërheqim një paralele. Ju e dini që një situatë të tillë ka pas Greqia para zotit Tsipras, ku vërtet ekonomisht rani u gjunizua, ku politikisht u izolua dhe do thotë u shëndru një njollë të zezë, do thotë në familje evropiane. Me ardhjen e zotit Tsipras, u tentu që të zgjidhen gjitha problemet e një populizmi të asaj kohë, mi po Kosova përkundër asaj që zgjidhi problemin me Greqinë, përkundër asaj që stabilizoi ekonomikisht Greqinë, edhe përkundër asaj që borxhin e Greqisë e normalizoi dhe punin në sadha të normales, prapë e humbi votën dhe sot nuk është në tron. Dhe lind pyetja, kush do të jetë ai në Kosovë, cila qeveri do të zgjidhë problemet e Kosovës, qoftë në raport me Serbinë, qoftë me Evropën, dhe çmimi do të jetë humbja e zgjedhjeve. Është një pasojë e cila do të ketë vërtet efekte në dimensione të ndryshme negative për ardhmërinë e Kosovës. Sot është krijuar përshtypja që me vënien e taksës 100% është ngritur edhe produktiviteti e shitja e produkteve vendore. Sa shtrohet kjo? Sa qëndron kjo? Po, jeni kanë provokon një shumë profesionale. Çdo mas duhet të ketë indikatorët e vetë që e arsyetojnë një mas të tillë. Dhe masa e parë do thotë që duhet të matë janë dy indikatorët kyç. Si mas, si efekt i kësaj masë, a kemi rritje të eksporteve dhe a kemi rramje të importeve. Dhe tragjikisht ose fatkeqësisht Kosova do thotë e ka një rritje enorme të importe nga vendet e ndryshme, por të njëjtën kohë kemi nivelin e njëjtë të eksporteve. Do të thonë aspektin intern e kemi një shtim të prodhimit vendor. Mirë po nëse ja analizoni statistikat e këmbimit tregtar, jemi në atë nivelin. Tragjikisht, po e them, Kosova sa i përket eksportit është në nivelin e eksportit të vitit 2008 dhe do thotë a nuk qen ka kë një ndër indikatorët e parë. Në rend të dytë, do thotë vetë fakti që tregtia është si uji dhe sot gjitha produktet mund të zëvendësohen pa problem. Mirë, po kush e llogarit kostën e transportit? Nëse për një mall të importuar nga Serbia e keni pas një kosto të një maune 450 euro, i njëjti mall zëvendësohet në Itali ose në Gjermani dhe transporti është 2800 euro. Dhe lin pyeta kush e kompenzon një kosto të tillë? Dhe nuk i bëhet nder Kosovës nëse mendohet vetëm për kalkulime politike dhe dëmtohet sektori privat. Dhe në fund të fundit nuk është morale dhe etike edhe një politik të thuhet ose të apelohet te prodhuesit vendor, ju lutem mos e promovoni të vërtetën që janë ngritë çmimet se po dëmtohen unë politikisht. Kosova meriton diçka më tjetër, diçka më ndryshe. Meriton krim në vend të treja të punës nga sektori privat, e meriton një kthim të besimit të humbur në ardhmërinë e Kosovës dhe në këtë drejtim besoj që koston më të lartë është duke e paguar qytetarët dhe sektorin privat. Dhe kur kësaj i shtohet edhe fakti që po hym në një kampanjë zgjedhore mjaft të ndyt, atëherë vërtet për sektorin privat dhe për qytetarët po vijnë ditë shumë të zëmta se që kanë qenë deri më sot. Para se të kalojmë te Maqedonia, masat e fundit edhe një pyetje mbase më shkurt lutem zoti Gojaliu, çfarë masash do të mund të ishin më të mira se sa kjo 100% ndaj Serbisë, përmend reciprocitetin, nëse mund të flitet në forma praktike. Definitivisht reciprociteti kishte më qenë një alternativë që kishte duar trokit nga faktorët ndërkombëtar nga qytetarët e Kosovës, mirë po një reciprocitet i paraprirë me një dialog konstruktiv.
bëni një pyetje në çdo ministri, sa probleme në cilat ballafaqohet Kosova me Serbinë janë të adresuara ose të evidentuara, qoftë në Bashkimin Evropian, qoftë në Sekretariatin e CEFTA-s, ka qenë shqetësuese sot do të marr masa ose vendimi për taksën 100% dhe gjatë ditës kanë ftuar zyrtarët e dinastereve të caktuar, i lutem na i tregoni cilat janë, do thotë barrierat me cilat ballafaqohet biznesi kosovar sepse është prum masa e nuk e kemi faktet. Dhe në fund fundit duhet të kuptohet që duhet Më kujtohet një takim me zonën Merkel, e cila në mënyrë brillante thotë në Ballkan duhet të mësojnë dy gjëra, dy fjalë, fjala kompromis dhe sakrificë. Dhe si duket në Kosovë, fjalët e tilla janë do të thotë të tepra në vokabularin politik, sepse probleme tregtare sa ka Kosova me Serbi, ka me Shqipëri. Po të njëjtën kohë, nëse analizoni problemet që ka Bosna me Malin Zi, Shqipëria me Maqedoninë, Maqedonia me Serbinë, dhe tash çdo shtet të çot të bëj masa të tilla, atë a ka kuptim rrugtimi deri familjes evropiane, a ka kuptim procesi i Berlinit dhe ku do të na shpi iniciativa që ta kemi një treg dhe një region të përbashkët. Vërtet është një anomali e cila me kalimin e kohës do të dëshmojë që ka qenë shumë e gabuar, mirëpo në Kosovë shumë çka jemi ku lën kohës dhe do thot pasoja do të jenë të mjaft të shtira dhe të vështira jo vetëm për skenën politike që do të vi, por edhe për qytetarët dhe bizneset. Një tokë është vendosur edhe ndaj Maqedonisë së Veriut. Si mendoni ju, a janë shtyrur gjitha bisedimet para vendosjes së saj takse, sepse kemi edhe deklarata kundërthënëse nga ministri i Kosovës dhe i Maqedonisë. Andaj kemi pasur ndalen të importit të patatës dhe mjaltit. Me i thanë të drejten, unë e kam thanë në disa pronëcimit mija, si kur kishë mu bo apel në qarqët marë misore të Kosovës, ku do në botë, që thua të hartoni një strategji me shkatru Kosovën dhe me badi që ka kundra e Kosovës, nuk e besoj që kishë me dit me mendu di kush ma kesë se që jena duke a bëna vetë. Në rend parë me, do thot, një ndër politikat bazike në familjen evropiane është raportet e mira fëqinsore me vendet e rajonit. Në këtë drejtim, vetë fakti që kemi një garnitur të re politike në Maqedoni, u theqën nga Zoti Zaev, besoj që nuk i bënder tyre raporteve dhe fëqinsisë së mirë do të një masë tjilë. Në rend të dy si mund të ketë një masë tjilë, kur qeveri nuk ke, sepse qeveri një dorheqe. Në rend të tretë mund të vendosen tarifa, por jo taksa. Dhe në fund të funit, a qenë ka shumë e vështirë të shkot nga Prishtina në Shkup, ku janë vetëm 50 minuta o tem, dhe që dy ministrat e folin gjuhën Shqipe. Është një paradoks që dëshmon që vërtet është varros dialogu, nuk ka komunikim të mirëfillt, dhe ma thuni në literaturë dikon që keni hasë që përmes dialogut ndodhë vetvrasja, monologu s'jel të vetvrasja, dhe një monolog i tilë rruke për tjelë do të skenën politike në Kosovë, ku gjithkush bjen vendime qëfar i teken, shumë atep një interes të partive politike sësa qytetarë dhe të poplit, në veçantin në këtë kohë të kampanjës gjëdhore. Paradoksin më i madh është etiketohen dy produkte që vlera totale e importit nga Maqedonia brenda vitit 2018 nuk e ka kalu 500.000 euro, qoftë mjalti, qoftë patatet, dhe ju e dini që nëse me diçka Kosova mund të krenohet me rendimente, nuk është gruni, por vetëm patatja e cila për fat të keq në mungesë të politikave të mirë fillta të plasimit në tregun ndërkombëtar, shumë më tepër e gjeni të hudhur në lumin Citnica se sa në tregjet e ndryshme. Prandaj edhe kjo është një dyshmi se sa populliste ka qenë një masë e tillë, por dua të besoj që kemi një ministër të financave që i kupton tregtin dhe të bërit biznes, do të bisedoj të paktën me drejtorin e doganave që një vendim i tillë shumë atë për politik dhe populist të mbetet vetëm një letër në sitart e Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë. Me që gabimet po bën edhe nga politika në tanë, por ndoshta një shqetësim i onë është edhe popullata e Kosovës e cila po e përkra verbrisht këto vendime. Ndoshta edhe nuk i di se cilat janë pasojat e saj edhe si t'ju shpjegohet atyre se nuk është vetëm të nacionalizmi apo gjëra të tjera. Në rend parë duhet kuptohet që një vendim i tillë për ndalesën e vezëve të peshëve nuk ka pas të bëjë në relacion bilateral Kosovë-Maqedoni. Ka qenë një vendim i qeverisë Maqedonë për t'i kontrolluar të gjitha importet. Dhe duhet të kuptohet që do të thotë shtetet e huja, po edhe ato të rajonit bëjnë shumë më tepër për të mbrojt qytetarët dhe për të kontrolluar ushqimin se që bëjnë kosovarët. Dhe në qoftë se duhet që shtohet një masë e tillë e kontrollit, nuk mund ta quaj barierë. Nuk është ajo vetëm barierë për Kosovën, por do të thotë një vendim që duhet të kalohet një kontroll të tillë dhe të jetë ky një argument. Mirpo ajo çka është më shqetësuese në qoftë diçka i ka karakterizuar viteve të fundit raportet mes Maqedonisë dhe Kosovës, kanë qenë edhe raportet private miqësore mes kryeministit
të Kosovës dhe Zotit Zaev, dhe të ndodhë një gjë e tillë, vërtet besoj që është një autogol e cila do ta ketë një epilog shumë do thot negativ, sepse nuk ka arsye për diçka të tillë. Pra po e them, një udhtim nga Prishtina në Shkup, takosh me homolog, me drejtorin Dogana, me drejtorin e veterinës nga të dyja palët, atë qenë ka shumë e vështirë për të realizuar. Mi po, si duke ne shumë atë e për humbim ko me kërku arsye për dështim, se me gjetë rrugë, me dalë nga dështimi. Dhe kjo është ajo që e karakterizon këtë qeveri, por prapo them, nuk e kam brengen, jo, po e them ndryshe, e lexoja para sa ditë një libër kthimi Krishti në Nazaret dhe thot nuk e kam problemin e kryqëzimit të Krishtit, po çka të ndodh me Palestinën. Nuk e kam problemin e taksave dhe këtyre eksperimenteve politike, po çka të ndodh me Kosovën dhe ardhmërinë e qytetarëve të Kosovës. Informaliteti padyshim se rritet në momentin kur vendos barriera dhe pengesa taks 100% gladion çmimet, po ashtu po ndryshojnë sepse siç e përmendët edhe ju tashmë dallon transporti do të vijnë nga një vend tjetër më i lartë dhe ato të gjitha do të paguaj blerësi i fundit. Është më asë vërtet, do të gjithmonë duhet ku flitet për procesi ekonomik të argumentojnë në indikator ekonomik. Sot, Kosovë është vendi më i shtatë, vendi i shtatë më i shtrejtë në Evropë. Do të kemi tyra afrikane me çmime më të larta se ato evropiane, këtë më së miri e dëshmon diaspora jonë. Sot Kosova e përkundër asaj që ka valutën euro e ka një inflacion i cili është kancerogen dhe ajo që ka është më interesant shporta e qytetarëve vetëm në 6 muajt e fundit është shtrejtuar për 129%. Prandaj a nuk qenë kanë gjitha këto argumente të cilat vërtet duhet të prek dikon një sidër që të merë vendime shumë më tepër konkrete në interes të shtetit, në interes të popullit të qytetarit, se sa në interes të votave. Dhe kur krejt saj i shtohet fakti që kur dy vet luftojnë i treti fiton. Dhe kush fiton në këtë rast është kontrabanda dhe ekonomia e kriminalizuar. Ju e keni një situatë ku edhe agjencionet më e kanë hup kontrollin në këtë drejtim. Unë ka qenë frika prej fillimit se do të rritet krimi dhe e kemi paralajmëruar, duhet kuptohet për politikanët e ardhshëm që dhe heshja është krim. Prandaj sot krimi më i madh që i bëhet Kosovës është heshja ndaj dukurive të tilla, por vërtet Kosova nuk e meriton një situatë të tillë ku gjithkush mund të bëjë vendime pa kalkulime për pasojë dhe për efektet qytetarëve. Dhe duhet të thuhet një momentum tjetër. Ne gjithë mendojmë që smundja e shekullit 21 ose smundja aktuale e Kosovës është stres, jo. Smundja më e vështirë për kosovarët është ankthi. Çka nesër, si nesër dhe si do t'ja bëjmë, do thot për gjenerata e ardhme. Prandaj nuk kemi bërë të nder mas gjitha këtyre vuajtjeve, populli i Kosovës të shndërrohet në hapësirë eksperimentale, të mendohet vetëm si të iket dhe jo si të mbetim në Kosovë dhe të kontribuojmë. Nuk është problemi që nga Kosova ikun të rritë e pa punë, e pa shpresë. Sot janë të ikë edhe intelektual dhe njerëz cilëve vërtet shpresa ju ka shndruar në një variabël të panjohur matematike dhe mendojnë që ardhmëria e tyre është diku jashtë Kosovës. Prandaj vërtet është një situatë e cila për njerëz me një vedi të lartë është alarmante, por për fat të keq ata njerëz nuk kanë fuqi të komentimit, nuk kanë fuqi të rekomandimit dhe politika është ajo që e dizajnon çdo gjë në interes të qytetarëve të Kosovës. Edhe për kunder vënjës së taksës ka pasur shtrejtim të produkteve. Unë të regosh se nga vjen këtë burim i këtyre shtrejtimeve? Po, definitivisht do të thotë, u thadhë më herë që vetë fakti që në logjikën e të menduarit ekonomik, modern, ulja e Kosovë dhe shpenzimeve është indikatori kyç i profitabilitetit. Dhe në këtë rritim, që ose nuk ja mundëson biznesit që ti ulsh kostot, atëherë vërtet ndodhen këto dukuri. Dhe dyta është një ekonomi kriminalizuar. Para mendo, para taksë 100%, 80% e landës të parë për prodhimet made in Kosova, treg e kanë pasë, do thotë, Ballkanin perëndimor, nga Serbia, nga Bosna, nga Mali i Zi dhe vende tjera. Dhe sot, do thotë, një dukuri e tillë nuk ekziston. Alternativa duhet të gjinë. Ne kemi raste kur mas taksës 100%, disa kompani e kanë alë dhe prodhimin, derisa kanë hlumtu, do thotë, tregje tjera për, do thotë, këto produkte. Hajde të analizojmë vetëm dy produkte ose dy lloje prodhime që janë shumë aktuale për Kosovën. Kosova njihet sa i përket prodhimit të lëngjeve të pije freskuese, po ashtu Kosova njihet edhe për paketimin e qumshit dhe përpunimin e qumshit. Dhe përveç lëngjeve së parë që është qumshti, uji dhe lëngjet tjera është tetrapaku ose ambalazha, ajo që ka efektin më të madh në këtë çmim. Pjesa dërmuese ose tetrapaku bazën për Evropën Jugëlindore ka pasur në Beograd. Dhe është e vërtetë që mund gjinë tetrapakën në vende tjera, po kush e kalkulon koston?
do të thotë vetëm një barra BNB blerse. Mi po, prap do të thotë kjo. Edhe vetë fakti që keni një ngritje, analizoni raportet e entit statistikave, një vend të varfur me këto të hyra, të keni ngritje 129%, ta keni një hiperinflacion edhe përkundër asaj që valutë e ke euron është diçka që ekspertë ekonomisë duhet të jenë të alarmuar. Mi po, prap po them, heshtë është krimi më I madh, nuk mund të pajtohem me ekspertë të kësaj fushës, nuk e ngritin zërin, nuk rekomandojmë, nuk duhet pritur nga këshilltarët e ministrat, kryeministrave që të reagojnë, sepse interesi I tyre është steriliteti ndaj bosave, jo interesi I shtetit dhe I qytetarëve, por prapë thonë kosovarët, ma gjithë atyre për jetimin të kaluar e ka merituar një jetë ma dinitoze se që janë duke e shijuar sot. Kur jemi të taksa, prapë, që ta përmbyllim në base këtë çështje, si është një zgjidhje? Jemi një fazë kur po mendohet se do të ketë zgjedhje, po ka zëra se mbase edhe mund të kapërcehet me formula tjera kjo situatë. Si është një zgjidhje? Thjesht, ka një grup të subjekteve politike të cilët e mbështesin taksën, madje po thellohen ala më shumë, duke vendosur bariera tjera për maqedoninë e veriut. Ka subjekte tjera cilat e kanë kundërshtuar ose kanë qenë skeptik, që nga fillimi mendohet se nëse ato vinë pushtet dhe e heqin taksën, është një loj vetvrasje për to, përshkak se subjekte tjera cilat e vendosën kanë fituar popularitet. Si dilet nga kjo krizë? Në parë, duhet kuptohet që unë që në ditën e pare këmë pala e mbu që Kosovën e pret fati I demarkacionit. Unë bënë 3 vite në demarkacion dhe koste e ki problemi kuptohet është sot me një getizim ose me munges liberalizimit. Një fatë të tilë do të aketa taksa është betonu si një tezë populiste e cila një do të të masë caktuar e ka rrit atë efektin e vetë dhe do tjetë shumë e shtirë. Mi po po e them me keqardhe nuk shë pas dëshirë tjenë pjesë gjdo ministrije që do të vi ose kabineti qeveritarë në tarën, sepse problemet janë atë shumë të grumbulluara sa që do tjetë shumë e vështirë. Do tjetë e tepër të pritet që në një mandat qeveritarë, gjdo qeverije re, të zgjidhë problemet e grumbulluara në këto vitit e fundit. E një ndër problemet më të mëdha do tjetë, po e them, edhe taksa, edhe përkundër po eshin apelit të miqve ndërkombëtar, edhe përkundër gatishmërisë që të na mbështetin në do të thotë si kompenzim për pezullim ose për hjekje, mi po çdo kush që do ta prek, do ta paguaj çmimin e një populizmi, po e them primitiv, sepse po të ketë vedi të lartë qytetarëve vërtet një gjë e tillë nuk kishme qenë masë e cila kishme garantu vota. Mi po, nëse sot e kemi një varrosje të vlerave intelektuale në Kosovë, po e them me një dro, çfarë pas ka qenë lufta kur pas kanë qenë pyetje trimat, a pas kanë qenë në këtë mënyrë të eliminuar dhe jo pjesë e proceseve. Prandaj vërtet duhet kuptohet që Kosova është produkt I partnerëve ndërkombëtar dhe sot të sillemi ndaj partnerëve ndërkombëtar në këtë formë dhe me këtë arrogancë është diçka që nuk I bën derë Kosovës dhe armisë së saj. Në diplomaci dhe në do të thotë shtetformim mësohet një teori distanca e pushtetit dhe arroganca e pushtetit ndaj politikës dhe ndaj masës. Ju në qose ishte një sot këshilltar të kryeministës, kabinetet ndryshme të qeveritare, e kuptoni ose din me kuptu sa janë të padishëm se të mendojnë që kollaret dhe garderoba ekskluzive është ajo që shkëlqen me djeni. Mi po efektet e tyre dhe heshtja tyre është krimi më I madh që po I bëhet Kosovës, jo vetëm në aspektin intern, por në veçantë në aspektin ekstern dhe ndërkombëtar. Taksa është një çështje, cilën e folëm, por Kosovë po ka edhe probleme tjera. Për shembull, pikur kemi menduar që disa ndërmarrje të suksesshme, për shembull PTK-ja ka qenë me të hyra të jashtëzakonshme. Kemi problemin e fundit me Z-Mobile. Qëfar po ndohën vërtet me ekonominë kosovare, me njanuar taksën? Po, duhet kuptohet që emrusi përbashkët I zgjidhjes gjitha këtyre probleme është vetëm një, sundimi rendë dhe I ligjit. Dhe sa në një shtetë nuk do të ketë përgjësi, qoftë individuale, qoftë institucionale, atër do të në përcjellin fate dhe tragjit të tila ekonomike. Për sa ditë kisha një debat me disa meq dhe në qësë ju analizoni qka prodhon telekomi është ajri, valt, dhe në qëse si shtetë nuk e në gjendje të menagjosh një kompani publike që shetë ajrë dhe valjë, atër diçka nuk është në regullë. Mi po problemi më I madhë është që vërtet pika më kancerogjene e shoqërisë kosovare së ndimi rendë dhe ligjit. Mi thanë të drejtën nuk duat bëm advokati kërkujt,
Mi po derisa nuk do të gjendet fajtori. Pse ka ndodhur dhe pse ka ardhur Telekomi në këtë situatë? Ne do të humbim kohë në kërkim të arsyeve. Do të kemi takime në parlament dhe ku ta dion, mi po problemi nuk do zgjidhet. Nuk mund të zgjidhet problemi nëse nuk ke guxim me u ballafaqur me problemin. Sa më tepër një problem bypassohet ose anashkalohet, ai vetëm forcohet. Në këtë drejtim vërtet për luftë, për krim dhe për dashuri duhen dy palë. Në këtë drejtim nuk e fajsoj vetëm sektorin privat. Ju e dini që Postelekomi Kosovës e ka një management, e ka një board, e ka një ministri, cilës si raportohet. Dhe tragjia më e madhe që po du menda me ju është që sot në për ministri të caktura ekzistojnë grupe të ekspertëve që paguhen nga qeveria, por atë pagë e marrin 5 fish më të madhe nga grupe të caktura të interesit, që 24 orë hartojnë udhime administrative dhe ligje të cilat nuk janë në funksion të avancimit dhe të forcimit të shtetit, po të krijimit të dhe favorev për grupe të caktura të interesit. Dhe deri sot, për këtë që ndodhi në Postelekom Kosovës, nuk dha përgjegjësi askush. Prandaj, deri sa na mendojmë që faji dhe përgjegjësia do të mbeten gjithmonë jetim, ne do të na përsëriten fate dhe tragjedi të tilla të ndërmarrëve prodhuese edhe publike. Vetëm nëse ka mundësi të shohim pak, nuk kemi shumë kohë vetëm për fund ta përmbyllim sepse po duket se po i mbesim borxhe dhe mysafirëve tonë nga diaspora, të cilët po vinë dhe po i vërejnë këto ngritjen e çmimeve që po ndodh e që po na rëndojnë edhe xhepin ton të varfër të Kosovës. Në çështë dëshiroj për diçka të përgjigjem është çështja e diasporës. Çka do Kosova të bëj, nuk do t'ia kthej borxhin diasporës kurrë. Fati më i madh i Kosovës, fati më i madh i Kosovës është që Kosova ka dy buxhete, një buxhet i cili kalon nëpër parlament dhe qeveri, i cili paraprakisht është gjykuar për të keqpërdorur dhe për të shfrytzuar jo interes të shtetit. Por Kosova ka fatin tjetër që ka të njëjtin buxhet, më tepër se 2 miliard, që vjen nga djersa e kristalt e pasur nga diaspora. Mi po, ne gjithmonë bëjmë pyetje çka diaspora kontribuon tek ne dhe ku nuk e bëjmë pyetjen çka ky shtet bën për ta, i nënçmojmë, i nënvlerësojmë dhe ajo çka duhet, çka është më shqetësues është fakti që ne diasporën e shohim vetëm nga dimensioni financiar. Mi po vlerat substanciale të diasporës nuk na konvenojnë. Edukata, shkollimi, kultura e punës, tradita, ata janë ambasadorët e shpirtit Kosovës ku duhet qenë dhe vërtet meritojnë diçka të tillë. Dhe kur vinë ata dhe i shohin produktet më të shtrejt, për shembull, vinë nga Gjermania dhe i shohin të njëjtat produkte gjermane që janë ndoshta për 50% më shtrejt se në Gjermani, me kosto dhe më tepër, vërtet është diçka që i shqetëson, po ndoshta në një farë efekti i provokon që për Kosovën bëjnë më tepër se që kanë bërë deri më tani dhe vërtet çka do të bëjmë është e tepër që falënderohet dhe duhet gjithë ta kemi parasysh nëse Kosova është sot shtet i pambarur, është falmijë ndërkombëtar dhe kontributit shpirtëror të diasporës. Disa pe arsyetojnë se ngritja e çmimeve është sezonale, sikurse ndodhet edhe nëpër vende të tjera. Çmimet në rast se mbeten, nëse çmime po frika janë më madhe është se po mbesin këto çmime pasaj. Në psikologjinë e çmimeve në ekonomi sot një efekt shumë negativ. Çmimet shumë shpejt rritin, por shumë vështirë kthehen në pozitën paraprake. Në këtë drejtim, këtë më së miri e dinë qytetarët e Kosovës që jetojnë dhe ballafaqohen me këtë problem, që ato që i takon, ato çmimet që i takon në korrik, do t'i gjesh edhe në janar edhe në dhjetor. Prandaj vërtet është koha kur duhet për aspekt social të bëhet më tepër. Dhe të bazohen diçka këtu ngritje. Absolut. Është janë më tepër spekulime dhe do thotë to barriera të cilat janë vërtet çdo ditë më aktuale, sepse ne nuk bëjmë barë si ta ndihmojmë biznesin dhe qytetarin, po si ta pengojmë dhe ta rëndojmë të bëri biznes në Kosovë. Dhe vetë fakti që në vitet e fundit nuk i asnjë brend ndërkombëtar që ka investuar në Kosovë është shqetësimi i parë dhe vetë fakti që në raportet më të reja të Financial Times do thotë Serbia është e para me Greenfield Investment, Maqedonia e dyta dhe Kosova nuk graviton në 70 shtetet e botës, atëherë është argumenti më i mirë sa larg jemi do thotë raporteve dhe proceseve ekonomike të mirë fillimtar zhvillimore. Zotë Gjergjali, ju faleminderit shumë, do të kishim kohë më shumë, sigurisht se do ta zhasim këtë bisedë, ka shumë çka të flitet rreth ekonomisë dhe problemeve që sjell ajo në Kosovë. Faleminderit edhe një herë që ishit pjesë e programit mëngjesit. Faleminderit.